Çmimi i qumështit të deles është bërë shkak për një përplasje midis blegtorëve dhe fabrikave të përpunimit që ublejnë produktin. Blegtorët në jug të vendit kanë dalë në protesta pasi nuk pranojnë uljen e çmimit të blerjes nga fabrikat. Por si ka qenë situata? Në vitin 2022 qumështi i deles nga fermerët blihej me rreth 80 lekë për litër. Por duke qenë se prodhimi ishte i ulët, fabrikat i kontraktuan blegtorët dhe u rritën çmimin e blerjes në 2023-shin në 180 lekë për litër pa TVSH. Kjo situatë nxiti edhe shtimin e prodhimit, duke bërë që kompanitë të merrin më shumë produkt dhe ta kishin stok. Tashmë sipas përfaqësuesve të fabrikave, duke qenë se konsumatorët nuk kanë reaguar mirë ndaj rritjes së çmimeve të nën produkteve me qumësh dele dhe për shkak të rritjes së kostove të prodhimit, po kërkohet që ky produkt të merret nga blegtorët me kosto 120 lekë për litër pa TVSH. Por blegtorët kanë ndërmarrë protesta ndaj këtij qëndrimi, duke kërkuar që të rishikohen çmimet. Së fundmi, ministri e bujqësisë Anila Dena i ka zhvilluar një takim me përpunuesit e qumshtit, ndërsa pritet që të takojë edhe blegtorët për të gjendur një rrugë të mesme. Por sa qumësh dele prodhohet në vend? Sipas dhënave të Instat, në 2022-shin u prodhuan 6.39 mijë tonë, apo 6% më pak se në vitin 2021, për shkak edhe të rënjes së numrit të krerëve. Sasia e grumbulluar e qumshit të deles në vitin 2022 është rreth 14 mijë tonë, duke shënuar rritje me rreth 9.7% krahasuar me vitin 2021. Shqipëria numëron 1 milion krerë dele qumështi dhe rendimenti mesatar vjetor në nivel vendi i qumshit të deles është 63 kg për krerë. Rendimentin më të lartë ka qarku i Durrësit me 125 kg për krerë. Qarku me numër më të madh të mbarështimit të leshtave është Vlora me 25.6% ndaj numrit të përgjithshëm të krerëve, si dhe qarku i Korçës dhe i Gjirokastrës, ndërsa Lezhë është qarku me më pak përfaqësues për mbarështimin e të leshtave me 2% ndaj numrit total të krerëve në të gjithë vendin.